Qendra Shëndetësore në njësinë administrative të Velipojës do të kthehet një qendër shërbimi 24 orësh me personelin dhe shërbimin të shtuara. Kjo u bë ditë gjatë inspektimit të Ministrisë së Shëndetësisë, Ogjerta Manaseliu dhe kryeqeshakut Benit Beci, një qendër e cila ofron shërbim 24 orë për pushuesit gjatë sezonit turistik. Një prej qendrave që ne kemi fluksin më të madh të pushuesve turizme, qendra e Velipojës, edhe në fakt kemi një asistencë të shkëlqyer mjekësore dhe infermierore. Kombinimi që është bërë nëpërmjet stafeve që janë qendrat shëndetësore verore dhe strukturave të autoambulancave që qëndrojnë afërsi të qendrave shëndetësore për të transferuar menjëherë pacientët që kanë nevojë për një kujdes më intensiv dhe më të posaçëm, më të specializuar, vërtet që ka qenë dhe mbetet që pika më e rëndësishme nevralgjike e gjithë kujdesit që ne bëjmë për emergjencat, sepse momenti që më jepet ndihma e parë dhe pastaj transferimi në spital, qoftë edhe nëpërmjet transferimit, si Vjollca e tha, rastet kur duhet helikopteri, koordinimi është njëshi për sa i përket mundësisë që ne japim pacientit që të ketë asistencën e nevojshme në kohën e dur me ekspertët e duhur. Qendra shëndetësore në Velipojë do të rehabilitohet dhe rehabilitimi fillon këtë vit, por nga ana tjetër do të përmirësoj të gjithë performancën e saj, sepse ne do duam që këtë qendër ta projektojmë si një qendër 24 orë në ofrimin e shërbimeve dhe do të vendosim së bashku që kjo qendër të jetë dhe një qendër socio-shëndetësore, të ofrojë kujdes social për banorët e zonës dhe nga ana tjetër të shtojmë dhe shërbime, sikurse është fizioterapia dhe logopedia, dy shërbime shumë të rëndësishme, të cilat në qendra të tipologjisë të tillë vërtet që ndihmojnë banorët të kenë akses në këto shërbime, por nga ana tjetër dhe këto shërbime t'i marrin falas që është edhe fokusi i punës sonë, pasi duam që të shtojmë dhe të zgjerojmë sa më shumë numrin e shërbimeve dhe aksesin e qytetarëve në shërbimin shëndetësor. Që nga fillimi i sezonit veror në këtë qendër kanë marrë shërbim shëndetësor mbi 2000 pushues dhe janë trajtuar 7 raste rënda.